goditje këndi, kanë kaluar kështu 8 minutët e para, 5 Salvation Corps, minutat 1-0 me gol e shënuar nga Veriu, me kokë në minutën e 6, Nika Arkimi, topi bukur e çfar rasti ka humbur pikërisht Emi Tope me kokë, ka goditur dhe topi ka kaluar gjitur aty ku bashkohen dy shtylla, pingulja me transversale, do të jetë portieri Tabiani, i cili do të ekzekutojë këtë rivendim në fitore mund të jetojnë as pak futbollistët e ekipit të Pesës. Natyrisht ndodhen në avantazhin e një goli dhe ju intereson kjo qetësi, ndërkohë që Skënderbeu akoma nuk ka futur atë marshin e ekipit që do të diktojë në fushën e lojës. Shohim portierin Tabiani, i cili ekzekuton më së fundi këtë goditje në rrethin qendror të mezifutat, i kur Rapa me njërë kundër përgjigjet me kokë, është edhe Abu Bahari kërkon të kombinojë me Temi Tope, por ka ndërhyrë ndër me tyre një mbrojtës, megjithatë vazhdon kë bukurje korçarëve me Likën, disi në krahun e majtë, gjithmonë Lika kemi një ndërhyrje të gabuar të numrit 10 Sulovari, është Henri Sulovari i cili ka ndërhyrë më të gabuar dhe me shpejtësi Rapa e kalon për Dalliço, kryer për tek Morraj, vazhdojnë të kombinojnë me bukur futbollistët korçar duke formuar një kuadrat pikrisht në këtë moment dhe hapet loja në krahun tjetër, atje ku kemi këtë zhvendosje të bukur të Dejan Liços, me njëherë kalon në krahun tjetër, është Frashe me Tarkin të shkëlqyer në kufit të zonës, shohim Likën, nuk arrin dot, nuk arrin dot pasi kanë ndryrën mbrojtësit, megjithatë Idriza këtu mungul, tregohet këtu mungulës bukur për tek Dejan Liço, ka marrë situatë zhrull do e kocave të kondo detinimi, por jo thot gjyqtari Morraj, i cili përsëri te mbrapa e natyrisht tani rritet presioni i ekipit të Skënderbeut në këto momente për të qenë atje pranë zonës Frashë, një tim i detyruar disi, por edhe për të tërhequr kundërshtarin deri tek Rruçi, ku menjëherë ka kaluar topin për tek Premçi. Vazhdojnë korçarët nga Evis Premçi në rrethin qendror të fushës, hapen loja në krahun tjetër, aty ku është edhe Randi, gjithmonë ai me ka topin në zotrim, kombinojnë Morraj, të qetë korçarët, megjithatë dalin nga dalin për të graduar, kërkojnë të dalin në gjasë busëve, kështu kanë bërë me Abu Bahari, bukur në krahun e majtë të trotopin, por e satë është edhe ndërrylja e mbrojtësave, ka qenë atje Kevin Dalin, që li kanë dhe topin jashtë në rivënë ansore, kujtoj pra, që si shtash, dhe Beo do të kërkoj në tonë, në të të titullin kampion, pasi kalimin në Superligë e ka siguruar, por e duhet për 3 pikë, një avë para përfundimit, Rapa, goditje e fuqishme ti për Dejan Liço, nuk arrin dot asnjëri prej futbollistëve të dy ekipeve të vijë në zotrim të topit pikërisht në këtë çaste, dhe kemi të bëjmë këtu me këtë rivënje për portierin e ekipit Besës në këtë çaste, janë edhe dy futbollistë të tjerë në kufit e zonës, shohim Dobjanin, i cili heti vështrim para, hezitoi për një moment, të rriqet disi mbrapa, i bën shenjë të tijve, të afrohen për ta nisur topin në thellësi, e natyrisht ashtu ka përndodhur, se pasi të gjithë futbollistët janë pozicionuar në krahun e jashtë, ta shohim Dobjani dërgon topin në rrethin qendror të mezi fushës, aty ku Morraj kërkon ta zotrojë topin, por kemi një kuk, një dëmtim të kukës me sa duket, poshtë numri 20 Kuka, i cili është dëmtuar në këto momente në atë dy luftim topi që kanë pasur futbollistët e dy ekipeve me njëri tjetrin, dhe por të shohim vendimin e gjyqtarit, me sa duket kemi dhe një prekje të topin me dorë nga ana e Kukës, kështu që gjyqtari kryesor Daniel Frapi është ai që në këto momente do të japë, me sa duket, top të diskutueshëm. Jo, kemi top të diskutueshëm e natyrisht do të ketë fair play për ekipin e Skënderbeut, nuk ka afrohet asnjë prej futbollistëve të ekipit të Besës, është Morraj, pra të tij është edhe autori i golit, pikërisht Veriu. E Morraj, me njërë ka galuar topin për tek Premçi, në kraun e majtë, vazhdojnë Premçi, ka hedhë një vështrim në krahun tjetër atë komoraj me vështirësi pasi ka rrezikuar disi me gjithatë të treguar për një moment i pavëmendshëm, rikuperojnë në gjithçka futbollistët e ekipit Skënderbeut për loja në krahun tjetër atë komoraj i qetë me të majtën e tij, me njëherë ka kaluar për tek Premçi, një lojë bukur, një lojë shpejt nga ana e të dy ekipeve, natyrisht Besa duket sikur ka marrë zemër me atë gol të shënuar në minutën e 6 ku Veriu ishte autori golit për ekipin e Besës me atë goditje me kokë. Tash më vjen ky topi gjatë, mbrin deri tek duart e portierit Dobjani, pikrisht në këto momente është i qetë dhe menjëherë e ka kaluar në krahun tjetër. Vazhdojnë futbollistët e ekipit të Skënderbeut të vendosen në pozita sulmuese, Besa qarkullon topin në kufit e mbrojtjes së vet, do të jetë Rreçi në këtë çast i cili e hap në krahun tjetër, aty ku është Perja, kapiteni i ekipit të Besës, ka shqetësimin e Likës. Ja merë Lika, ja rëmbe për një moment topi tek Abu Bahari, kërkon goditje dëdimi. Futbolista ekipi Skënderbeut dhe ashtu ka ndodhur. Gjyqtari vërshëri tani në skrajtin e tij se ku do të ekzekutohet kjo goditje dënimi për ekipin
E s'ka nërbejo do tjetë linë ka dhe ta, një që pranë topit, shonë se kush për tyre dhe ta ekzekutoj të godin dënimi, gjyshtari me që me apat e ti e matë 9 metra e 15 metra, i tërë edhe shënjën, ta në tjetër e ekipi, futbolistëve e ekipi të mpesës, në të momente, do tjetë dhe Aliqo dhe Lika, mund kemi dhe një kombinim ndërmjet tyre, për të parë se shfar do të në japë kjo mënyrë kombinative ndërmjet tyre dhe futbolistëve në këto qaste, shojnë pra një zvendosje të dhe gjithë dhe në kufit e zonës, ja liqë, arkimi bukri, ti në shpjullën e dytë, nuk arin të tasë, njeri për futbolistët e ekipës Skënderbeu, largojnë futbolistët e ekipit të besës, largojnë në topin për një moment, por jo rezikun, pasi Skënderbeu ndodhet në vijën sulmuse në këto momente, vazhdojnë në përsëri, futbolistët e ekipit të besës të largojnë në këto qaste dhe është numri 7 të Hoxha, Edmund Hoxha që ka fituar këtë godit e dëmimi, një ndërhyrje e gabuar e futbolistëve të ekipit të Skënderbeut, duke se është shqetësuar disi Ivan Gvozdenovic, por nga në tjetër edhe Gugash Magani, i cili harron pra se ku janë vijat kufizuse, kështu që është detyruar gjyqtari 4 Eral Temiraj të dalë për të thënë që të qëndrojë. Brendave kërkon Besa me çdo kusht 3 pikë natyrisht, ashtu si Skënderbeu nga në tjetër kërkon të sigurojë edhe titullin kampion. Pasi kujtoj që ekipi Dinamos ndodhet 4 pikë larg Skënderbeut, por sot ai ka një 3 pikë në xhep. Kjo për faktin se luan me ekipin, në fakt duhet të luante me ekipin e Tërbunit, cili është përjashtuar nga kampionati, kështu që 3 pikë që do shkojnë në tavolinë pikërisht për ekipin e Dinamos dhe diferenca është 1 pikë, kështu që Korçari nuk do ta lënë asgjë për ndeshjen e fundit, për ndeshjen që do të zhvillojnë në Lushnjë me ekipin e Lushnjës, shojmë Rapaj. E në antor në përri moment i kërkon në këto moment i Driza i topit në mbrit e ka i, por është Liqo i cilë e mirë mirë, gjithë më Liqo për konfermi koridor, nuk harin do të mbyllet zona, ka futbolistit e ekipit të pesës, një gjitha të taj Liqo lukën një loj luftarake pra thash, një loj e bukur nga anaj të dy ekipeve, me sulme dhe këndu sulme, sa në njeri ka anë edhe në kraun tjetër, një top që kalohet në kraun e gjatë për ekipin e besës, shoj moraj, por kemi me sa duke një marje topin me dorë, a është autori goli, Redi Veriu, i cili e ka rëbyr topin me dorë, por kemi edhe një futbolist e ekipin e besës, me sa duke të ka pësuar një të reqe në këto qaste, ku to jemi tek minuta e 16, e kësaj pjesë të parë, Besa ka kaluar në avantaj pikrisht në minutën e 6, kur Redi Veriu, pasës e goditje këndore, me kokë ka dërguar topin në rritën e portierit Rulqi, dhe prej ati momenti Skënderbeu është hedur disi në veprime sulmuese, por ndesh me një mbrojtje të ngjeshur të ekipit të Besës, deri në këto qaste, me gjithë të edhe sulmi Korçarit, kush në lartësin e dur, portierit Tabianin, për asi moment nuk është vënë në pozitë të vështirë, por vazhdo të jetë disi i qetë, kujtoj që një moment ka që një mirë për Korçarit, kur Temi Topi ka goditur me kokë, por Topi jashtë kuadratit. Tashmë do të kemi këtë rivënja sore për Korçarët, është i Drizaj, i cili ka topin e përduar, kërkon të gjithë zbuluar të titë, por duhet të presë deri sa të largohet futbolistit dëmtuar, pikri ishtë Eneas Kuka, numëri 20, i formacionit të ekipit të besës, dhe loja rifilon me këtë rivënja me duar, kur topi kalohet për tek Premqi, nga nga titër është Frashe, me njët ka mbritur topit e KI, e kërkon edhe Temi Tope, e atë do Frashe, e kërkon topit e Temi Tope, ka një dyluftim me Hoxhën, e shman për një moment, me gjitha te kalohet topi bukur për tek Dea Liqa, e rikëtejnë nga nga titër një topit diskutushëm, për kemi përsëri një vërnë jasore, dhe përsëri do tjetë për Korçarët në kraun e vjatë të sërmi të vetë, në aksion fëtojt edhe Randi, i cili me njët e kalohet topi për tek Morash, organizatori ekipit Skënderbeu fëtojt në aksion edhe që në mbrojzi, i Korçarëve pikërisht të Premqi, ka disi zonë të lirë, arrit të rikrej për sëmi topin braba, ati ku është edhe Moraj, i cili kalon për tek Randi, ku e rikrej për tek Kremqi, kemi parë që arpullin për të dendur, atë topit në kufit e mbrojtjes, i në Rizaj, ka shqecimin e në tempe, e rikrej topin braba për tek Kremqi, në të qase për të ndosë në kraut tjetër, ati ku është edhe Randi, vazhdoj në Korçat, në tonë mene me të top të bukur në thelësi, është Dejan Liqo ve primis gjuar i ti, atë doja po ka ishtë bukur për tek Frash, dhe shkone të arriti top apo jo, jo, topi ka dali jashtë të visë ansore, ishte një kombinim dërmje dy futbolistëve Korçarë, pikërisht të Temi Topi dhe Frashri, por kjo fundi nuk arriti do të takon të topi do të Dobjani në vëndin e duor për ekzekutimit e kësaj goditje. Një goditje e cila vënohet disi, ka i ka për shpesher Dobjani në gjithë të tila, e naturisht i shkonë në besës, pas i dodi në avantaj me një gol, jam e të truar të rikujtoj, dhe të dhe besa u dhe ishë këtu të kosh më të 1-0 me gol të shënuar në minutën e 6 nga ana e Redi Veriu, shojmë të aksion të shpejtë Korçarëve është Abu Bahari, por kemi një ndërhyrje po ka që sartë të mbrojtësave, e ka qënë në pikrisht në numëri 8 të mëritë Dalibi, cili ka ndjerë topin një ashtë në një rimë dhe një asorën ziton në komente i 30,
la caluar topi pe temporaj, tempezile care îmbiur topi la concert al doi, raba, intrăm ca flow, este de vedere în DC, în niciodată, ne-am pas în viața, este de ca un moment de picuri strașe, șoim de tempeze, de tu am să aduc record, de să dic în acțiune, tentative bucur, în tot moment e corcearve de este tempi topi, por rapa, în care tot, mi-a dat care cu Perua, în tot moment e topi, e reșit, apubadare, de pesa, că nu sunt care mi-a tot sul për të te alicë e fyrë shumë e shumë metram rabe të të topin deri të kruqë që cili ka lënë në zonën e ti dhe me njëre ka kaluar për të rabi. Janë minuta të bukra, minuta e 18 e kësaj pjesën të parë, vazhdo për rezultati Skënderbeu 0 e Besa 1. Të shumë pra se qëfar do të japë në vazhdim loja e futbolistëve të ekipit Skënderbeu, një lojë që naturisht ka rritëm, një lojë por që duhet pranuar që nuk janë në darsin e dur, futbolistët e vi sulmuset të ekipit të Skënderbeut në këto momente të shojnë pra çfarë do të ndodhë dhe përmëtej ati e ku Besa kërkon të dalë në këto momente por nuk arin do të kanë bëjnë një gjithë tjilë pasi kemi një dërprerje të lojës duket se ka një qka kontestojnë futbolistë pikërisht tifozët Korçar, kujtoj pra, është një ndeshje që zhvillohet në stadiumin Skënderbeut të qytetit të Korçës, aty ku Besa u dheq, me golin e shënuar pra nga Veriu në minutën e 6. Tashmë le të shohim aksionin të Besës në krahun e majt. Arkimi i topit i lartë kufit e zonës për Tempe, por i Drizaj është më i saktë, duke nxjerrë topin jashtë në goditje këndore. Odit e kjani që të ekzekutojnë nga krau i tjastë për ekipin e Besës. Pra si shtash, këtë ndeshi një duke ndikur në Facebook, në faqin e klubit sportiv Skënderbeu, por ajo që vlejnë për të teksuar më shumë është se këtë ndeshi e ndishti dhe radhë në tek radio televizioni Korça. I jemi drejt për drejt duke transmituar dhe komentuar këtë ndeshi, naturisht për gjithë tifozët korçar të cilë në të momente ndodhe në shtëpi për të ndjekur nga ekrani e ku ka më mirë se tek ekrani i Radio Televizionit Korça. Shohim ekipin e Besës në krahun tjetër, është aty numri 7 Hoxha. Tentativa tjetër me dy futbollistëve korçar kemi me sa duket goditje dënimi. Ndërhyrje e gabuar në këto çaste. Sulovari pran topit me numrin 10, pran ti i dëmtuar në këto çaste është edhe numri 7 pikërisht Hoxha. Tash po kemi të bëjmë me këtë goditje nga krau i djathtë sulmit të ekipit të Besës, një top që pritet të vijë në thellësi. Shohim pra futbolistët dy ekipeve në kufit e zonës, vjen ky top i lartë tek shtylla e dytë dhe ja, është pikërisht Abu Bahari i cili me kokë ka nxjerr topin jashtë në goditje këndore. Parazojnë goditje këndore 2-2 për të dy ekipet. Shohim aty pikërisht Peren i cili do të ekzekutojë këtë goditje këndore nga krau i djathtë. A ka u i majtë i sulmit e ekipit të Besës. Bie pak ritmi në këto qaste i lojës, kanë qenë minutat mira të shpeta, por që duke se tani bie pak ritmi, Perja godite këndore. E rezikshme, Ruçi ka grushtuar duke larguar topin, nuk organizojnë të Skënderbeu, i këtë përsëri topin në zonë, Randi e largon për Abu Bakari, shumë do të rëmbej këtë top, apo jo Abu Bakari, dhe kemi një dy luftim, asë gjithë të gjyshtari, ishte Sulovari dhe Abu Bakari dhe dy luftim, rivën jansore për ekipin e Besës, është të temi topi, cili e kanë dhirë topin jashtë në rivën jansore. Pra 23 minuta loj, Skënderbeu 0, Besa 1. Havajsit kanë kaluan avantaj në minutën e 6. Janë po ata që kryeni të rivenjansore në thellësi, por Randi tregojt i vëmëndshëm në këtë dy luftim që ka pasur me Hoxhën. E gjyqtari sot përsëri goditje dënimi nga krau i majt i sulmit për Besën. Pran topit është Nurja, me sa duket është ai që do të ekzekutoj pikrisht në këto momente. E
ka vendosur topin në vendin e caktuar, është rreqën pas në distancë vrulli, një futbollist në barikadën e korçarëve.